Pavarësisht zërave që kërkojnë largimin e tij nga gara presidenciale, Joe Biden nuk do të tërhiqet dhe brenda disa javësh do të marrë emrimin e Partisë Demokrate përmes një votimi virtual. Katër persona të përfshirë në këtë proces sqaruan për Reuters se zyrtarizimi i kandidaturës së tij do të bëhet në prag të mbajtjes së konventës kombëtare demokrate në Chicago në fund të gushtit. Kuvendet kombëtare janë zakonisht eventet të cilat demokratët dhe republikanët i shfrytëzojnë për të emëruar zyrtarisht kandidatët e tyre presidencial. Por Biden e duke se do ta marrë emrimin përpara zhvillimit të saj. Lëvizje kjo që përbën njërisi edhe për vetë pjesëtar të partisë së tij, disa nga të cilët e kanë pohuar se nuk e kanë të qartë se si do të funksionojë saktësisht procesi i emrimit të hershëm. Aaron Regenberg, antar i komitetit drejtues të grupit demokrat Pass the Torch, e cilësoi votimin virtual një ide të keqe, e cila do të minonte thellësisht moralin e demokratëve, delegatëve, vullnetarëve, organizatorëve, donatorëve dhe votuesve të zakonshëm në situatën më të keqe të mundshme. Presidenti Biden përballet me një trysni të vazhdueshme nga disa ligjvënës, donatorë dhe aktivistë për të tërhequr nga gara presidenciale pas paraqitjes së tij katastrofike në debat, çka ringjalli dhe pikpyetjet në lidhje me shëndetin e tij mendor. Votimi virtual duket se shmang gjasat e një betaje në mesin e demokratëve në konventën e Chicagos, që mund ta zhysë në kaos fushatën e tij. Në kuvendin demokrat do të marrin pjesë 4532 delegat. Në mënyrë që të sigurojë emrimin, një kandidat për president duhet të ketë mbështetjen e shumicës së delegatëve apo rreth 1895 prej tyre gjatë raundit të parë. Nëse Biden i tërhiqet nga gara pas emrimit zyrtar, 435 antarët e Komitetit Kombëtar Demokrat do të zgjidhni një kandidat të ri përmes një seance të posaçme.